Star travite me ty. Në ka shilovoj për gjitha gjahë, ishe për njësi për indi dytë. Dalimi me ste dhe për indi tim është se ju nuk më keni dhenë parë. Të gjitha kritikat dhe këshilla tua në sodhën këtu ku jemi sot. Falenderimi jo ndaj teje nuk ka të ndaluar. Asgjë nuk mund të përshkruaj se sa mirë njohet si jemi ndaj teje. Ju përgëzojmë për durimin që keni pas me neve. Kemi dëshpëruar, të kemi dhruar, për padashi. Falësh se dhemi maturanta me përgjësi të plota. Të ka penguar gjithmonë kur kemi shënuar në mes të tabelës, në falë. Mos të harrojmë ekskursionet për klasën tonë ishin të veçanta dhe me kujtime të paharrueshme. Në falë për këtë mungesat që i kemi bërë. Vlerat e tua do t'i mbaj mend për jetë. Na edukove e mësove me shumë vullnet. Falë te jemi klasë dhe më e bashkuara. Ky gjimnaz për neve është më i veçantë çka u bjuar. Tre ekskursioni në Shqipëri se cili më i mirë se tjetri. Besoj se unë nuk kam bërë shumë probleme, bile isha dhe asistenta klasës. Kishe knacin të kishe lëndzën si puna ime, do më jesh falenderues për tërë jetën. Dërso unë si kryetar të falenderoj nga zemra, si dhe të kërkoj falje për të gjitha gabimet e bërë. Nuk kam koment për ty, çdo lavdat për ty është e tepërt. Mësues me plot kuptimin e fjalës. Për 3 vite, falë meje është ngritur niveli suksesit në këtë klasë. Falenderoj. Kujdestar prej nga gjithë ajo energji me punu me 4-2. Profesor, sa erë kemi ikë, Rina s'ka pas falë. Të mirat e juaja kanë mena për cilë në gjdo hapë të jetës. Nuk do t'kishin mjaftë orë me treguat që në një. Kujdestar, një nuk do të harrojmë kur, mos në harro as ti. Veç na e dim se sa me fat jemi që kemi pas një kujdestar si ju. Na mesove të punojmë për të arritur atë që të shirojmë. Kujdestar, gjithë këto fjalë që u thanë, burojmë prej një zemre të pastër. Ti e meritone veçantisht atë maksimum. Fjallë të mirë t'i luruam edhe nga pak të nervëzuam. Qëllimi yt ishte që të jemi të përgatitur për këtë fund vit. Babi, faleminderit që s'ke kërku llogari prej meje për problemet që ka ndodhur në klasë, masi jemi këtu në shtëpi. 3 vite kaluan si 3 ditë. Këto 3 vite të kemi pas edhe shok shumë të mirë. Profesor, mas shumë të kemi pas punë me mu, faleminderit për zemrës për krejt, ama me qëllim se kom punë. Dëshuria jonë filloi këtu, në këtë klasë. Një vit me ty, por një vit i paharrueshëm.